e drejta e fëmis është a i gëzon si fëmi pra të drejten e jetës dhe të drejten e të dy prinderve. Dikush mund thotë që është ky muhabet. Gëzon të drejten e jetës, sepse ne sot jetojmë në një kohë ku ka vrasje masive të fëmive. Po me një emër modern, me një emër i cili është i ligjëruar, me një titull i cili mbrohet me kushtetutë dhe me ligj. E kjo vrasje e fëmive quhet abortë.